إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. E falenderojmë me i përzemërsi shumë të madhe Allahun Gjellëshanu. E lavdërojmë, e madhërojmë dhe e lartësojmë nga thellësia e zemrës, krijuesin tonë të dashur. Ato vëllezër dhe motra të nderuara, që asnjë të mirë dhe asnjë begati nuk e pam vetëse prej tij. E lavdërojmë, e madhërojmë dhe e lartësojmë sëmundjesin suprem këtij universi, dhe atë i cili na dha dhuratën më të madhe jetën, dhe deri në këto çaste që po jetojmë nuk pam asnjë të mirë vetëse kishim dhuratë të çmuar prej tij. Dëshmojmë që Zoti i Gjithësisë është një dhe një vetëm Muhammed Mustafaja pejgamberi i tij alayhi salam. Në vazë folëm për ajetin 254 dhe ajetin Kursi 255 surës Bekare. Mbas saj shëndjus i madh thot: la ikrahe fid dini qad tabayyana ar-rushdu min al-ghay. Tha s'ka dhun në fe, s'ka imponim me bot tjetrin me zor musliman apo musliman. Është sqaruar e vërteta nga e kota. Mos u mundo fare se as nuk të lejohet, as nuk sugjerohet, as nuk të këshillohet. Se më qofë se kishtë të dash i madhi Zot i qofë shim falë për t'i bo njerëzit me imponim musliman, a jeshtë që të fuqishëm i kështë të bo vetë. La i krahe fiddi s'ka dhunë fe, se feja është i diçka që bohet me dëshmi. Zotin duhet me e dash i qofë shim ati falë. Islami është një fej që kuptohet me logikë, me arsyetim. Zoti i dha dy gjëra të çmuara njeriu, mendjen dhe ndërgjegjen. Me arsyetimin dhe me zemrën e pastër dhe ndërgjegje, njeriu me diturinë që merr bëhet musliman ose muslimane. S'ka dhunë në fe, është sqaruar e vërteta nga e kota. Pastaj ka thënë që është pjesa e asaj që neve do sqarojmë pika të shkurtra. Fa me jekë furbit ta ghuti o ju më mbila, tha kush ka abandonu, ka largu, ka shfuqizur çdo lloj zoti të rrem, o ju më mbila, dhe ka besu ke i madhi zot, kryu si qejve dhe i tokës i vërteti, fëkat i stemse ke bilur vetin uthka, vetë së është ka për një litar të madhë, të fuqishëm. Një litar që nuk shkëputet kur, ai nuk prehet në mes. Ai mbetet ashtu, deri sa ky njeri që ka marrë këtë rrugë, takon Zotin e Gjithësisë në botën tjetër. Lem fisame laha, sa një kapje e madhe, litarit të fuqishëm, të rrugës drejt islame, në basi ke abandonu çdo zot të rreshëm, dhe ke besu fuqishëm në Zotin e qejve dhe tokës, ma te që të dha jetën vla dhe motër të begatoft i madhi Zot, je kap thot në litarin e madh, në litarin e fuqishëm që s'ka të ndërprer. A i ndërprejet në këtë bot duke thonë shahadetin la ilaha illallah, dhe ish ky litar që kur takon të nxjerr faqe bardh, kur takosh me të madhin Zotin qofshin fal. Vlla dhe motër që janë xhami, Islami nuk është një shkollë që ka një fund, nuk është diçka që është part time dhe mbaron. Nuk është as 4 vjet, as 8 vjet, po ajo vazhdon deri sa njëri u jeton dhe fjalë në fundit e ndam pra më të madhin Zot, la ilahe illallah. Gjithë njerëzit e ndershëm, gjithë njerëzit e mirë, se do t'ju them një gjopë me pasuri, shumë njerëz mirë dhe të ndershëm bot, akoma si janë bo musliman, po janë të mirë, si që ke njerëz që janë musliman, për nuk janë aty ku duhet. Kanë shumë njerëz që si janë akoma musliman dhe muslimanet të ndershëm dhe të mirë në bot, po si ka ardhë informacioni islam dhe ato me zore presi, si shka musliman dhe muslimane në bot që më shumë e turprojnë islamin se sa e qojnë përbarë. Më zguzo, thush dhe ta bësh monopol islamin, e thush vetëm ne si musliman dhe muslimane dhe s'ka, jo porta, dritaret, janë të hapura gjithmonë për çdo kënd të avrohet me këte islam madhështorë.
Ky ka qenë Muhamedi alayhiselam, edhe kjo është rruga e drejtë. Në qofë se ti thu vetëm ne dhe s'ka tjetër, vetëm ne jemi të mirë, gjithë janë të këshi, dhe vetëm ne kemi monopol islamin, kjo është koncept shejtanes. Shejtani mallkum tha, unë jam gjithkushi dhe Ademi nuk është asgjë. Për këtë Allahu më ndonjëherë më mallkoi. Mos e bën veten të mallkohesh, por shpalose qartë, ai sa ke mundësi islamin real, islamin që na mësoi madhi Zot dhe tregoi atë gjithë botës, sepse ne nuk e dim kush zemër është më e pastër dhe më e lartë. Abdullah ibn Selam i quaj dhe Muhamedi alayhis salam mas njerës ka qenë i kufizuar me shpjegu islamin disa njerëzve dhe me thonë që këto njerëzit e tjerë nuk mund bëhen musliman. Abdullah ibn Selam ishte me origjinë hebreje. Pashku profeti Muhamedi alayhis salam në Medinë, ai vazhdonte fenë vet. Hebreje. Kishte një veçantë të madhe, sepse pa tjetër, rrithte nga Jusufi a.s. Kishte një genealogji të mrekullueshme. Njëri shumë i sinqert, njëri shumë i mirë, por islamin nuk e njihte, dhe vazhdonte me fenë hebreje. S'kishte pranu asë kristianizmin, siç e mbajshin hebrejt në atë kohë. Dhe Muhamedi a.s. hynë Medinë. Dhe kuptohet një komunitet tjetër si që ishin hebrejt, fillun pysin që është ky njëri që është një Muhammed që ka dalë dhe thot jam pejgamber, në njofin pejgamber Musan, s'ka pejgamber tjetër. Dhe ky i tha, mos u mërzist, unë tha, nuk mundet dot ai tjetë pejgamber dhe unë mos ta njof, dhe nuk mundet dot ai tjetë gënjeshtar dhe unë mos ta denoncoj. Dhe shkoj ku pa e pritë njerëzit me gëzim të madhë profetin duke hyrë Medinë, se shumica e Medinës në atë kohë ishin bo musliman. E njerëzit kishin dalë, burrat, gratë, fëmijët me i gëzim shumë të madhë duke e pritë pejgamberin Muhammed a.s. tytën Medinë. Midis rjeshtave ishte edhe një hebre, dietar i madhë, njëri sinqer, njëri i mirë, njëri i sjellshëm dhe i edukuar. Dhe kështë ardhë me testu profetin Muhammed a.s. për të kuptuar pejgamber apo gënjeshtar. Se do dalim nga jeti në bastë Abdullah ibn Selamit. Dhe profeti alayhis salam kishte udhëtu edhe hynë Medinë si hëna e plot. Një paqe, një mirësi dhe një vepër mirë i madhë që ishte ai, kur e shikoje mahniteshe me pamjen e tij. Se rezaton dhe mirësi, sinqeritet, begati dhe njerëzillok. Nuk ka të krahasuar për nga morali dhe kultura dhe etika dhe evolura. Dhe hynë Medinë, dhe ky shtanget kër e shikon për vetin Muhammed a.s. Dhe e dëgjon duke thot fjalet e famshme, ja i johën nas e të imut të am, wasilul erham, wasallum i lejli johën nasën një jam, të të khullul gjennet e rabbi kumbi selam. O ju njërës, u shjeni njërësit e varfën. Mbani lidhjet e gjakut dhe të farefisit dhe falun i kër njërësit janë fjetur, do të hynin gjennetin e Zotit juj me paqet madhe. Edhe Abdullah ibn Selam i kështë arme e pytë. Ti po të disa pytje me e kuptu është pejgamber apo gënjeshtar. Si boni mua si pytje dhe u këthy, kjo është tregu. Edhe i thot e brejve djetarve dhe poblit, tha unë më tashtë për muslimania. Tha më potia e pytje si u borë, jasë kishtë nevoj, se fityre e ndershme e ti e kuptova që është pejgamber. Që do thot që i musliman dhe i muslimane që të tremp është lërgë islamit rranë. A do në aktualitet islam? Islam, më serios, sërç duhet, i e largë me islamin. Islam dhe të ngjasht, i egër dhe të trembësh njerëzit, s'ke lidhe me Muhammed Mustafa. Kur e shikojshin hebrejt, u bëshin musliman. Drejt, pa gënjë njëri tjetëri. Tani, tregon njëri, basi kështë ndrujet profeti a.s. Basi kështë në kalu shumë vite, thot shof njerëzit që ishin bledhë në një vënd. Shof njëri në mosh, thyër, po shumë i mirë, shumë me hije, shumë i bukur. Erdi thot dhe ullë, dhe filloj të flisë të këtyre njerëzë, edhe unë tha isha duke e të gjumë. I foli aqë bukur dhe a shpikoj islamin, aqë e mbëllë, sa ato mbetën shtangur dhe e të gjëshin me shumë knajsi. Edhe unë tha gjithashtu. Dhe i tha unë gretë salamu aleikum dhe iku. Kur të gjoj unë tha njerëzit aty, se kësishtë nga i vëndë, i thojnë njëri tjetrit, a doni me pa i gjenetlia akoma në tokë? A doni me pa një njëri që e katë sigur gjenetin, pa akoma s'ka vdek me shkun gjenet është në këtë botë? Ja ku e geni.
E ky thot u çuditë si njëri që ishte i sigurt në xhenet ishte akoma gjallë. Edhe si që dëgjoj këtë tha ngrehem dhe shkoj mbas atij. I afrohem edhe shkoj deri sa i desh futë ke shtëpia dhe i them a ka mundsi një minutë. Ai kthehet dhe thot patjetër çfarë halli. Jo tha pasha Zotin gjitha të mirat i kam, as i hallë s'kam. Hallin e kam me ty. Tha çfarë? Po për Zotin tha erdhe fole fjalë vyshme. Çdo fjalë që radhita e kishte hiqme. Tha, deri këtu çdo gjë është rregull. Ti u çove tha, edhe njerëzit thanë, a doni me pa i xhenet li? A doni me pa i rob që vetëm vdekja e ndan nga xheneti? Ja ku e keni, kënaqjuni duke e parë. Edhe u tha, s'mund të rishat dhe më erdha me të taku. Tha, pse thënë njerëzit kështu për ty? Tha, e para, unë jam Abdullah ibn Selam, hebreu që u bo musliman. Tha, e dyta, biri im, se kështë e mën mosh. Tha, se kur shonë xhenet, i madh nushmi vetëm e ti. Me i fjalë, s'kemi morë vull me nda hipotekat ku shonë xhenet. Hasha lillah, si që ndaj me sot këmë duke sa omë xhenet. Mos e thuj këte vla dhe modër, begatofti, hasha lillah. Mos thuj. Ne themi veprat që të qënë xhenet dhe veprat që të qënë xhenet. Me emra janë vetëm ato që i përmendi i madhi Zot. Tha birim, tha nuk e din, vetëm i madhi Zot do t'i ndaj banorët e xhenetit nga banorët e xhenemit. Por tha, a do ndim pëse e thojnë ato. Tha po, sepse unë tha, bazi u bora musliman, u përkushtova fuqishëm rrugën islame, dhe një na thot isha fjetur. Në gjumë thot, më vjen dikush në andër, dhe më thot, do të heci bashkë, do heci. Edhe fillum të heci. Ishte i rrugë tha majtës. Dhe unë tha, deshmora majtës, a i tha, ndalë, nuk është rruga jota ajo. Dhe unë tha ndalova, u hap një rrugë djathtës. Tha mere rrugën djathtës. Edhe unë tha mora rrugën për djathtës. Në basi ecëm që në shfaqet një kodër e madhe. Dhe aji personi që më shëgjeron dhe nëndër më tha hip në majën e saj. E provova tha disa erë për ti për në majën e kodrës nuk arita dot. A tha aji sësh për ty kjo vazhdojnë. Vazhdua më thot dhe kur arritëm në një fushë të madhe ishte i litarë shumë i madhe në majën e fundi, deri në qëllë, shkon të ishte një unaz. Dhe i person tha, hip. Dhe mi thasha ishte lartë, sa jo në tokë ishte litari, për shkon të deri lartë në qëllë. Tha, una ishte lartë shkoj, tha, ti duhet shkosh, dhe ka e unaz të kapesh. I thash, për nuk e bëjdot. Dhe i thot, më ndimoj, dhe unë hip atje lartë shumë. U kapa, thot, më unazën, u roka fort masaj. Dhe qëndrova aty deri në sabah, dhe gjatë kohës që qëndroi aty i gjithë litari u shkrumbu dhe u gohi. Në zgjohem thot në sabah dhe shkoj takoj Muhamedin alayhis salam. Dhe i them ja Resul Allah, o i dërguar i Zotit, kam parë një ëndër, të lutem bashkëllo. Sa çfarë ke parë? Sa parë që isha në fjetur, erdhi dikush dhe më mori dhe pash në rrugë majtës. Ai më tha ndal se s'është rruga jote. Sa të vërtetën ka thënë. Ti si e për në rrugën e panorëve të xhenemit. Ashabu shimali, ashabu shimali, thot Kurani, rruga e të majtëve, që është rruga e tyre, rruga e kriminelve, rruga e tyre që do dënohen në botën tjetër. Pastaj i dërgumi Zotit tha, u hap një rrugë djathës. Edhe ai më tha, kjo është rruga jote. Tha profeti alayhis salam, vërtetën ka thonë, ashabu al-yamini, ashabu al-yamin, thot Kurani. Po të djathët, ç'të mësoj Muhamedit se ç'janë djathët? Janë njerëzit e veprave të mira që në xhenet shkojnë. Tha të vërtetën të ka thënë Abdullah ibn Selam. Tha ti ke marrë rrugën që të takon, se jeni Islam. Tha u dërgumi Zotit, pastaj tha, na doli më doli një kodër e madhe, më tha shkon në majën e saj. Tha e provova disa herë nuk arrita. Tha nuk e arrin dot atë. Ajo është rruga e dëshmorëve. Ti nuk ke për të vdekur dëshmor. Dhe ashtu ndodhi. Kur ka ndruar jetë 70 vjeç, ka vdekur në shtrat. Ashtu ndodhi. Ajo ishte kodra e dëshmorëve. I tha hip, tha nuk hipa dot. Tha ashtu do ndodh. Është e mbarume. Po pastaj dhe i dërgumi Zotit vazhdova. Ishte një litar i madh. Në fundin e saj ishte një unaz. Unë tha kësha frikë të hipja, kuptimin e parë si të pamundshme, pa e dha më ndimoj, dhe unë hipa thot, dhe u kapa fort aty për një kohë gjatë, dhe e salitari u shkrumbu dhe unë qëndrova i fort atje, tha e vërtet është, ti do të jetosh i musliman, do të vdesësh i musliman, dhe do shkosh në gjenet. Fëme jetë furbë të takuti o ju me mbilla,
Tha kush e la rrugën e shejtanit mallkum dhe zotrave të rrem. Dhe fuqishëm besoj Zot, është kapur në lidhje me vorë që s'ka të ndërprer. Sa ajo është rruga e madhrishmit Zot, ajo është drita hyjnore. Ai është rruga e atij që na krijoi, që na dha jetën dhe me atë do të jetojmë, me atë duhet të vdisë fjala me emrin e atij jepet shpirti dhe ka ish kohë dhe në xheneti fitohet për njerëzit e ndershëm, mençur dhe të mirë, që nuk përzihen me gjërat kota. Tha shuke për të jetuar. Mos i mando të vdesësh në xhenet do të çojë madhi Zot. Pra litari ishte litari fort që është përmend këta jetë që e fillum ne. Unaza ishte islami që duhet të mbaj njëri u derin fund. Sa ajo nuk është gjimnas 3 vjeqar, asë shkollë e lartë 4 vjetë. Ajo nuk është part-time, pa ajo është jeta e gjithë. Me Zotin është ndërë, tjetosh sa më shumë. Ajo rrugë që quatë islam nuk mërzitet kurë. Ajo vetëm shtohet dashuri, mirësim, menquri. Dhe në islamin e vërtet, njëri u dashuron vetën e ti. Për nga niveli, për nga progresi, për nga mirësia që shkon e don vetën e ti. Rruga e mallkumit, rruga e veseve, rruga e problematikave, ti e urren veten tënde. Islam real është kur ta dashurosh veten, mbas veprave që të ka beqatuar i madhi Zot. Se nuk janë gjërat në sirr, gjërat janë qartë. Tha, dorish pa deri në fund, derisa të japësh shpirt të jesh më të madhi Zot, i qofshin fal. Dhe realisht të beqatoft i madhi Zot 70 vjeç. Ka ndru jetë me shahadet në shtratë. La ilahe illallah. Ska zot tjetër, vesh Zotit vërtet që nga dha jetë. Si që a përshkruti nuk ndru jetë dëshmarë. Si që a përshkruti profeti Muhammed a.s. Ashtu dhe i ndodhi andra. Tha birim, se ishe parë se me ndru jetë. Tha birim, për këtem pëthojnë mu që jetë gjenetli. Ose atë shkojmë gjenet i qofë shafal ati që ka ndurë gjithka. Se më fund fare, gjikimi suprem, i takon sundusit madh gjithësisë që krijoi gjithçka, na krijoi dhe neve. Inshallah Zoti bash gjithë na çon xhenet e vdesim sipas i mand vërtet. Akulu ma tastami'un wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin. Elaina asan el kalam yoblaga an nizam kalamullah el malik el aziz el allah. Shumë lavdë i bëjmë sundusit madh gjithësisë. E i themi ati faleminderit që na udhëzoven te Islami dhe inshallah si musliman të mirë dhe muslimane të mira japin gjithë shpirt. I madhi Zot në i falë gjitha gjinafet e jetës tonë. Në falë neve, sun gjusi suprem, fali prindrit tanë, familje tonë dhe gjithimetin e Muhammedit a.s. I madhi Zot të qofshim falë, begatoj, nderoj, lartësoj, jepi çdo të mirë babalarve dhe nanave tonë. Ato që kanë ndru jetë, sun gjusi madhi gjithësis, ndryqoja shpirtin dhe jepja gjennetin atje ku janë. Të rinjë i madhi Zot fali, më shiroj, arsimoj, bëjt moral qëmë dhe njetë në tyre ndreqoj. Fëmija tanë në i bëtë devot qëmë rruj nga shdoj keqe dhe bëjt musiman të mje. Na mundësoj i madhi Zot vdesin me fjallën, la ilahe illallah, kur të vi qasti i vdekis. Kur tjetë qasti i madhi Zot që të t'japim shpirtit, jesh i knajshme ne dhe tanë në marës, afer madhështis të ndet në dërgo shpirtin në gjenet. Amin, ja robër alemin. I madhi Zot në bon nga banorët e gjennetit, në rrën në zjarit mërshëm i gjennemit. Kush është i smur, i madhi Zot jepi shëndet. Dhe kush do nga ne që ka shëndet, i madhi Zot mos e smuja të kur. Për gjithë ato që nga kanë thonë të bëjmë lutje, për smundjet Zot, i gjithë ato që nga kanë thonë se janë shumë jashëroft, ato ose ato persona që i kanë smur. Amin, ja rabel ahlemi. Ibad Allah, inna Allah, ya mëllu biladli, wal ihsani wa i ta idhin kurba yenha. Anil fashaj, jol munkri, jol bëgjë, idhukum, lalëkum, të dhe kërun, o qime solahë.